Ani pse qapitem në ditët e fundit të jetës. Kam shkuar larg, shumë larg në udhëtime, dhe jam kthyer sërish në shtëpinë time, ku megjithse shumë gjëra më mungojnë, gjithçka që më rrethon është e bukur. Mund të mos kem para, veç për një kafe, e do metëm pa e par Parisin, edhe pse si për ti kam kaluar me 10 herë në linjat ajrore që prekin Amerikën, por edhe pa Parisin jetoj. Kjo munges nuk më mërzit, me gjithë dëshirën të pi një kafe të Flora, ku e pinte kafen poeti që aq shumë kam për zëmër, e të tjerë si ai që e kishin Parisin si një tempur, ku gjunjëzoheshin dhe luteshin për artin. Këtu në atë dhe unë tim kam ajrin tim, gjethet e lulet erën që rreth fytyrën time, bregun e detit ku shoh perëndime, dhe zoq në sjellin e atë dhe utim. Aq të bukur e lozonjar sa ndoshta Parisi i mungojnë aq shumë, e për zoq kam jam i gëtu, sepse gjithçka që më rrethon është e imja. Këto rrutë ngushta, kushto gur me sjell kujtime, dhe nuk janë ndjej nevojën pallateve të mërmerta, ato prej qelçi që me mira pjeseza e koptojnë diellin. Këtu çdo rrugë më tregon të djeshmen, më flet për jetët e dikurshme. Në për këto rrugë më vjen fëminia e më merë për dore. Ku humbe më thot, por në për këto rrugë të moqme, unë kur nuk humb, si që humbi poeti ynë në Francë dhe këtyën e Kosovë të vdekur. Jo, këtu jam mirë, le të rinë në mjergull Parisi dhe Londra, dhe o zot mos unë gut të më thërasësh për utimin e mbram, se ka mende gjera për të bërë ajër, për të thithur qelin për ta pare këngën e zoqve të dëgjoj, se zoqt e atë dhe utim këndojnë ndryshe nga të gjithë zoqt e poc. Lerë ma koma o zot të këndoj për gjitha këto bukuri që më rrethoj. Ani pse qapitem në rrugën time të vjetër, duke ecur në shtigjet e tritër.